aksioni opozitar nuk pengon mazhurancën të vjoj me aktivitetin parlamentar. Këtë të hanë, një kopëleshin në mbledhin e grupit, u dha porosi deputetve të vazhdojnë aktivitetin e tyre normal. Kriza nuk është e jona, ase parlamentit e si rjedhoj nuk duhet të ndikoj në aktivitetin tonë si deputet. Mësot e i thënë në mbledhin e grupit të parti socialiste, ku është diskutuar për aksionin e opozites, që është i ishtrinë të gjitha aktivitetet parlamentare, përshire dhe sansat plenare. Gjithashtu në mbledhje është kërkuar angazhim nga radhët e socialisteve të mos ketë vakanca nga deputetet në komisionet parlamentare. Mbledhja ka qenë në shkurtër dhe ka përfunduar me diskutime rreth gjendës së komisioneve dhe seansës plenare.